Ndjenja e kujdesit dhe solidaritetit ndaj fëmijëve, familjes, rrethit, skamnorëve, jetimëve dhe atyre që kanë nevojë, janë vlera për të cilat njerëzimi ka nevojë më shumë se asnjëherë më parë, pikërisht në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Të varfërit dhe jetimët, edhe këtë vit nuk do të ndjejnë mungesën e ushqimit në sofrat e iftarit përgjatë tërë muajit të Ramazanit. Organizata humanitare El Hilal edhe këtë vit ka filluar realizimin e projektit Sofra e Ramazanit, që ka të bëjë me përgatitjen e iftarit për të gjithë ata që kanë nevojë. Është viti 11 që El Hilal organizon darkat sofrat e iftarit për grupe të ndryshme të skamnorësh, në veçanti për familjet me jetima, për familjet të cilët bartës të familjeve janë invalid, të cilët nuk mund të organizojnë iftarin në shtëpitë e tyre, për grupet të studentëve të cilët janë prezent këtu në Shkup, ashtu që kemi një largamani të njerëzve të cilët kanë nevojë për këto iftar. Të pranishmit e sofrës së iftarit thonë se i janë mirënjohës shoqatës El Hilal për këtë iniciativë humanitare. Të kënaqur po ndihemi. Edhe jemi të lumtur që përmojnë vjet për vjet këtë për të gjithë të varfërit. Si e para pikë falenderoj El Hilalin edhe Allahun kofshin fal, që e morë pjesë që të mision me organizu ushqim për skarmor, për jetimat, për me të meta që janë handicap. Bereqat versën që na bojnë i kram, hana pina, na apin me veti, shumë faleminderit. Të sëmurëve apo invalidëve të cilët për shkaqe të arsyeshme nuk kanë mundësi të vinë deri tek sofra e Ramazanit, El Hilal do të mundësojë që të marrin iftarin nëpër shtëpitë e tyre. Ditëve në vijim do të fillojë shpërndarja e 250 pakove për të vazhduar më pas sipas nevojës së skamnorëve.